para se të zinte vend këtu, kjo pjesë e lavatriqës ishte e kompletuar. Por hudhja e saj nga kati i tretë vëri copa. E kretë kjo gjopu duke të jetë rutin për pronarin e kësaj banese në lagjën Lakrishtë në Prishtinë. Banorët që nuk deshten të prononcoheshin para kamerës, bën me dije që kjo nuk është hera e parë që personi në fjalë hedh gjëra nga balkoni i ndërtesës së tij. Gjujtja e lavatriqës, por edhe gjësendëve të tjera, po shis rrezik edhe nga kalimtarët e këtoshëm. Një shishe me kone gjomit, ose ne sen, ose ne cigoreve, që shku një cigore të murdzu, pi tretit ose të kotërtit rrezik është. Por hedhja e këtyre gjësendëve nga balkoni nuk mbeti pa ndërshkuar nga inspektoriati i kryeqytetit. Një shtetar ka hedhur mbeturina inerte nga balkoni i tij dhe ka rrezikuar madje edhe qytetarë të tjerë dhe për këtë veprem ka psuar një gjohë mandatore në shumë prej 200 euros. Dhe në kuptimin e zbatimit të rregullorës ka vepruar edhe inspektorati i komunës së Prishtinës. Klan Kosova e pati të pamundur të marrë një koment nga vetë personi që shihet duke hedhur lavatriqën, me që askush nuk e hapi derën e banesës ku jeton ai. Por banorët e kompleksit të njohur si banesat e Shqipërisë bën të ditur që para pak ditësh personi në fjalë i ka thyer edhe xhamat e dritareve të tij.